Shpesher, të gjë njerës të angorë në lidhe me mundësi të busimin në Shqipëri. E kam një zide për ju. Dhe jo, nuk është punojnës lërtimin. Arë syë për të bërë pjesë e fjusë rëmë, për të aspektit financiarë, kjo fund është një proces zhvillimi personal, zhvillon aftësit e komunikimit, aftësit analitike, aftësit e shqipjes dhe një njëjës. Pre 2 vite shën pjesë e tregut imobilar, por në fjusë rëmë gjitha përkrajin dhe rritin profesionale. Është mënyra e duhur për të rritur profesionalisht.